Në aksin rrugor Fier Leva, në afërsi të bypassit, është vendi ku do të ndërtohet spitali i ri rajonal i Fieret. Pas marrjes së premtimit nga presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan për ta ndërtuar për 3 muaj, kryeministri Edi Rama nuk vonon të përcaktojë vendodhjen dhe nisjen e gjithë procedurave për shpronësimin e banorëve. Menjëherë duhet bërë komunikimi me lëndrusit e pronës. Duhet bërë e qartë që të bëhet një marrëveshje shumë korrekte dhe shumë e qartë për detyrimet e qeverisë natyrë, në mënyrë që paralelisht me procedurat e shpronësimit për interes publik, të filloj punën. Përveç identifikimit të trualit, kreu i qeverisë dha edhe detaje se çfarë parashikon marrëveshja mes Turqisë për funksionimin e spitalit. Është transferim teknologjie, është transferim dije, sepse për një periudhë kohe, menaxheri, shefi burime njerëzore, shefat e pavioneve do të jenë të gjithë të sistemit shëndetësor të Turqisë. Deri kur të transferohet komplet tek mjekët dhe administratorët ta. Do tjetë spital publik, do tjetë shërbim falas. Të hënën pritet të vinë ekspertët turqë për të parë nga afër zonën, ku do të ndërtojnë mundësit në sigurimin e ujit, energjisë, qasjen e godinës dhe rrugëve lidhëse, numrit të populatës që do të shërbej për të realizuar më pas një projekt të spitalit të ri rajonal të Fierit.